لكن يكون سمونا هر ندوني الله يتدروبه سكور كيني جين ماتري Kur njetë s'kam provu drogë, kur njetë s'kam lujtë kazina. Edhe jo asë njëherë njetë. Por... Pas e goa mu në krejtë. Jo, në gjeneratën tonë, Billy Billy Day, para lufte, pak vite para lufte, ka fillu mund dhe gju, këtu që ka, so, se rinin time nuk ka pas, nuk ka egzistu tabu ka qime, jo? Sa me ndoni që po konsumohet sot nga trit? Po e dim që po konsumohet shumë dhe bile shumë. Na jemi në burë dhe deri vonë që rinja jonë ka qenë shumë e shëndosh, edhe tash është shëndosh, ajo është edhe ajo është që është e përzgjedi, jo, për shumë në pi cigaren, është e njëka gjo, është ves shumë i keqë. Edhe këta duhet me kuptu, sepse na i marim do gjona i banalizojmë, i bojmë shumë tragjike edhe kthehen bumerang të ne.